po, dhe më thonë, ka zhvillim për bindjen time shqetësus drejt eskalimit konfliktit edhe tashmë gjosave gjithë një matë dhe bërjes së këti konflikti spoku regional. Edhe krejt indikacionet kanë tregu, edhe tash edhe u provu që Izraeli ka kërku një gjotë tilë prej fillimit. Përveç me çdo kusht mos me unë lufta, po edhe me çdo kusht me tentu me mri, me gjithë mënyra për me mri Iranin, që ka kërku me çdo kusht mos me unë lufta, ajo është edhe motivi ti personal edhe i pushtetit ti, po edhe mundësit rritën që sa ma ofër Iranit, ma ofër është edhe ndima, eventualisht ndima direkte e Shteteve të Bashkuara. Netanyahu mos harroni, masi që Gaza është bërë rafsh, është këthy ka West Bank. Nuk ka gjetë kundër përgjigje shumë atje, është këthy ka Hezbollah. Edhe tash e ka arrit në një farë mënyrë konfliktin deri te Irani. Qëre, një mënyrë që është mujna me analizu konfliktin është prej këti prizmit geopolitik, me po aktert, regional, që besa dhe superfuqit edhe me fol, kush që farë interesa ka këtu. Unë e besoj që një mënyrë ma e mirë për me bo analizë konfliktit është me po shkoqet. Ka po burojnë shkoqet që po naqojnë deri te lufta. Dhe ku janë shkoqet, pa zëzë, se sepse këtu janë dy çështje. Pra, nëse i dëgjojmë, ndjesë ta parashtoj si pyetje. Pra, nëse dëgjojmë deklaratat e Netanyahut, dhe të izraelitëve të cilët në vazhdimësi, pra, i paraqesin në IDF, në ex deklaratat e tyre, ata thonë që ne jemi sulmuar dhe ne po i kundërpërgjigjemi që të mos sulmohemi më. Është kjo shkaku i vërtet? Kush është sulmu? Është sulmu Izraeli, vëlla. Është sulmu Izraeli. Qure, dhe më thonë, po besoj që rasti i Izraelit është shembulli më i mirë i cili na tregon sa rën mundet mu degradu të qenit viktim maherët. Izraeli ka qenë viktime holokaustit. Mirë po në emën të kësoj viktimës holokaustit, sët po bën gjenocid. Na e vërtet është që Izraeli është sulmu me 7 tetora, po? Bëhen pravët 5 ditë, bëhen një vetë që prej sulmi. Amo, na po ashtu nuk duhet me arru që Izraeli nuk e ka ndalu kolonizimin e bregut perëndimor prej spoku, dhe më dhënë që ka edhim së fundi prej përpjekjeve për marveshën e Oslos. Dhe më dhënë, humbja e perspektivës për një shtetë të lirë palestinez e ka lindë Hamasin, mos harroni. Kuën kur ka pos përpjekje për poqe dhe sidomos, në kuën kur ka pos perspektivë që mundet me egzistu shteti palestinez, Hamasi nuk i ka pos as 2%. Kjo është koha e Yasser Arafatit. Se cilën herë që kjo perspektivë zbe, është rritë ndikimi, po është rritë edhe, si më thonë, perspektiva e një opcioni tjetër që në këtë rrasë është Hamasi. Mos harroni, e njëta gjo vlen edhe për Hezbollahun. Unë nuk po du përmes këti kësoj mënyre të diskutimit me i arsyetu. Mirë po, Hezbollah s'kish pos, mos t'kish pos okupim të Libanit. Shashtu qush s'kish pos Hamas, mos t'kish pos kolonizim bregu përendimor. Këto i në shkoqet. E unë e besoj që përveç interesave geopolitike duhet me folë edhe për lirinë e popujve. Që ajo është, besoj, mënyra që është adresohet.